Pas teje o lira e vetë me imja. Po mendoj moj bia ime për që të veten, po si kur të ishe martuar me një burë të besës. Më letë do të ishit kuptuar, do shta nuk ishte marrë puna në gjuhën tënde me folë, e me emri liri të jetoje burgosur për së gjalli. E kthehem e qërtoj veten prapë, se me pas respekt kë burë për emrin e vetë, për emrin tëndë, me pas kuptu vlerën dhe rëndësinë e fjallës liri, për të cilën vujtë mbres pas bresi, kur nuk e kishte bërë këtë veprën ndaj shpirtit tënd pa faj, kë burë që vetëm burë nuk mund të quhet. Burë i vërtet nuk lufton me gra, lufton me armikun e para armikut për familje. Po ku vritet liria për së gjalli e mira nën për ty? Ku vritet nëna e fëmijëve të vetë para syve tyre? Po ti je ajo që i shpëtove dorës zest shkaut, i shpëtove maleve të përgjakura nga lufta, i shpëtove dhunës, plumbave të panumërt, e sot liri u përdhunove ti dhe emrit, nga dora e burit me cilin dave jetën, ja fali nëse nëna nuk të ka dit me të përkron zgjidhjet dhe në vendimet e duhura, lira ime e vetme, dhembja ime pas shkajshme. Qofsha më e varfëra shpirtresh, sarë që do t'i shërbej gjdo nëne, e cila rrit fëmit për kund jepjen, edukon brezat, kur është fjallat e femrat, që t'i edukoj që jo ato të jenë të shtypëra, kokullur, të përullura, dhe mbi gjitha mos t'i majnë sekretet brenda mureve të shtëpis aty ku janë të burri. Letë tregojnë, është familja, janë policia, është rreth, janë gjithat.